Pas Adnan Xholit, prokuroria Rovena Zoto Bozo ka dorëzuar kandidaturën për postin e prokurorit të përgjithshëm. Sipas ndryshimeve të kushtetutës në vitin 2016, kryeprokurori zgjidhet nga 3 të pestat e kuvendit me një mandat 7 vjeçar dhe pa të drejtë emërimi. Fillimisht emrat që synojnë detyrën paraqesin dosje në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, që bën filtrin e parë, e mëtej lista e 3 kandidatëve që kualifikohen i përcjellet parlamentit për votim. Për ndryshimin e ligjit themeltar të shtetit ishte Arta Marku, që u zgjodh si numri 1 i akuzës, edhe pse me një mandat të përkohshëm duke zëvendësuar Adriatik Llallën. Në atë kohë, opozita kundërshtoi procedurën, duke protestuar jashtë dhe brenda sallës së parlamentit. Mëtej në dhjetor të vitit 2019, Olsian Çela mori mandatin e plot. Në ndryshimin e kushtetutës, s'pa konsiderohet strukturë ndarë nga prokuroria e përgjithshme, madje edhe prokuroritë e rretheve kanë më shumë pavarësi nga numri 1 i akuzës së përgjithshme. Afati për dorëzimin e kandidaturave për postin e prokurorit të përgjithshëm përfundon më 1 gusht në orën 00. Më pas deri më 14 gusht, KLP do të verifikojë nëse kandidatët plotësojnë kushtet ligjore. Sipas ligjit, KLP i propozon kuvendit 3 kandidat, ndërsa prokurori i përgjithshëm zgjidhet nga parlamenti për një mandat 7 vjeçar. Por kush është Rovena Zoto? Rovena Zoto e ka nisur karrierën në prokurorinë e Lushnjës, e ndalur veçanërisht në hetimin e krimit ekonomiko-financiar, pastrimin e parave, hetimin pasuror dhe vepra që lidhen me financimin e terrorizmit. Prej vitit 2021 është prokurore në Tiranë, e angazhuar në hetimin e veprave penale që lidhen me narkotikët, trafiqet dhe krimet e rënda ndaj jetës. Prej marsit të këtij viti, Rovena Zoto drejton edhe një seksion në prokurorinë e Tiranës, atë për drejtësi penale për të miturit. Së fundi, prokuroria 43 vjeçare ishte në krye të një hetimi që në bashkëpunim me partnerët austriak zbuloi dhe goditi një rrjet call centerash mashtrues në Tiranë, që mendohet të kenë zhvatur qytetarëve europian deri në 50 milion euro. Një hetim kompleks gati 2 vjeçar, që vuri para përgjegjësisë penale deri tek bosët që drejtonin skemën, siç ishte e Granit Pepnika, i arrestuar në fillim të këtij muaji në një vilë luksoze në Dërmi. Në vitin 2023 ajo kaloi me sukses vettingun, duke u konfirmuar në detyrë. Me një profil profesional të ndërtuar mbi përvojën në prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm, Rovena Zoto është e dyta kandidaturë zyrtare për postin e prokurores së përgjithshme. Të mërkurën paraqiti kandidaturën në KLP edhe prokurori SPAK Adnan Xholi, i cili ka provuar 2 herë për qendrëtuesi SPAK, në garën ku fitues dolën Altin Dumani e së fundi Klodian Braho.